Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjafton gjysëm limon dhe një lukë sot buke dhe do të bën mrekulli në shëndetin tuaj. A i keni ditur në njerë përfitimet që do të marrë organizmi juaj nga kombinimi që do të sjellë limoni me sodën e bukës? Mendohet se kombinimi të dyjave është shumë efektiv për të ulur qelizat e dëmshme që mund të zhvillohen aty. Por sot në këtë video do ju tregojmë se si mund të përfitoni nga kombinimi këtyre dy përbërësve në vetëm një pije të thjeshtë, e cila mund të ulë rrezikun e efekteve anësore dhe gjithashtu ka dy përbërës që mund të bëjnë ndryshime të mëdha në pozitat e shëndetit të trupit tonë. Soda e bukës përdoret gjerësisht në trajtimin e pjesëve të ndryshme të trupit, si ato të jashtme ose të brendshme. Limoni përmban sasi të madhe të vitaminës C dhe elemente të tjerë të domosdoshëm për trupin e njerëzit që e konsiderojnë si furnizuesin natyral të organizmit. Përfitimet e konsumimit të sodës së pjekjes me limon janë vërtet të mëdhaja për shëndetin tuaj. Një prej tyre është edhe të ndihmojë sistemin e tretjes. Ju tashmë e dini se limoni ndihmon në sistemin ton të tretjes. Pak sot buke ndikon shumë pozitivisht në sistemin ton të tretjes dhe bën të funksionoj në mënyrë të përkryer. Është antiacid i mirë që lufton edhe fryrjen. Kjo recetë mund të ofroj alkalizimin e trupit. Pirja e limoni dhe bikarbonatit të natriumit bën alkalizimin e organizmit tuaj. Kjo na ndihmon për të luftuar acidozën dhe që mund të ndodhë kur veshkat nuk heqin mjaftueshëm acide nga trupi ose me anë të tjera kur trupi prodhon shumë acide. Prandaj është një ilaç i shkëlqyeshëm për veshkat, lehtëson punën e tyre dhe gjithashtu ndihmon në çelmimin e trupit dhe në djegjen e dhjamit. Gjithashtu kjo përzierje e thjeshtë me dy përbërës do të pastrojë mëlçinë dhe do të rrisë më tej energjinë e trupit tuaj. Kjo përbërje e mahnitshme mund të pastrojë mëlçinë dhe gjithashtu mund t'i japë trupit një dozë të mirë të vitaminës C dhe kaliumit dhe gjithashtu të antioksidantëve. Pra mos harroni të filloni dietën me këtë ilaç. Do të ndiheni të freskët dhe plot me energji gjatë gjithë ditës. Gjithashtu kjo përzierje ndikon në uljen e niveleve të kolesterolit të keq dhe përmirëson shëndetin ton kardiovaskular. Përbërësit që u duhen për të realizuar të recetë të thjeshtë janë: një lukë gjethe me sodë buke, një gotë me ujë, lëngu i gjysmë limoni. Përgatitja bëhet në këtë mënyrë. Në gotën me ujë hidhni një lukë me sodë buke dhe e përzieni mirë. Pastaj nga gjysma e limonit e ndrydhni gjithë lëngun në gotën me ujë dhe me sodë buke. Është e rëndësishme që kjo pije të pihet me stomakun bosh dhe të përsëritet për një javë. Pas një jave duhet të pushohet për dy javë të tjera dhe pastaj mund të përsërisni të njëjtin cikël. Aciditeti i limonit mund të jetë ndoshta i dëmshëm nëse teprohet me të. Por ka raste kur mund të ndiqni këshilla të shkruara nga ekspertët, të cilët janë teje të rëndësishme. Është teje të rëndësishme që kjo pije nuk ka efekte anësore dhe përveç përfitimeve të caktuara, mendohet të luftojë edhe tumoret, por vetëm duhet ta përdorni brenda normave dhe asnjëherë të ekzageroni me përdorimin e saj. Limonët kanë në përbërje të tyre vitaminën C, fibër dhe përbërës të ndryshëm bimor, shumë të dobishëm. Këto lëndë ushqyese e bëjnë limonin të sjellë një numër të përfitimeve të mëdha për shëndetin tonë. Një prej tyre është të përmirësojë shëndetin e zemrës. Limonët kanë një burim të mirë të vitaminës C. Një limon siguron rreth 31 mg vitaminën C, që është 51% e vlerave ditore, të cilat ekspertët i rekomandojnë. Studimet tregojnë se ngrënia e frutave dhe perimeve të pasur me vitaminën C redukton rrezikun për sëmundjet e zemrës dhe goditje në tru. Por nuk është vetëm vitamina C që është e mirë për zemrën. Edhe fibra dhe përbërësit bimor mund të ulin në mënyrë domethënëse disa faktorë risku për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Përbërësit bimor të gjenur të limoni mund të ulin edhe kolesterolin, a i mund të ndihmojë edhe në kontrolin e peshës. Kërkimet e bëra tregojnë se përbërësit bimor që gjenë të limoni mund të ndihmojnë në reduktimin e shtimit të peshës në disa mënyra. Në një studim, disa minjë që është të marrë dieta e tyre me limon, ka arritur në përfundimin se ato mund të kontrollonin peshën e tyre të tepër. Limoni parandalon gurët në veshka. Gurët në veshka janë më të shpeshta dhe njerëzit të cilë zhvillojnë një herë mund të zhvillojnë edhe herë të tjera këtë problem. Acidi citrik mund të ndihmojë në parandalimin e gurëve në veshka,
duke shkaktuar volumin e urinës dhe rritur pH-in e urinës, e duke krijuar kështu një mjedis jo të përshtatshëm për formimin e gurve në veshka. Ajo mund të mbrojë edhe ndaj anemisë. Anemia deficiencës ekurit është shumë e thjeshtë, ndodh kur nuk ka mjaftuar shumë ekur në ushqimet që konsumoni. Limoni ka në përbërje të tij ekur, por e parandalon anemi, duke përfunduar në përthithjen e ekurit nga ushqimet bimore për shkak të vitaminës C dhe acidit citrik që ai përmban. Redukton riskun për tumore. Një dietë e pasur me fruta dhe perime mund të parandalojë disa lloje të sëmundjeve. Disa studime kanë zhbuluar se njerëzit që janë më shumë agrume, si limoni, kanë një rrezik më të ulët për zhvillimin e tumoreve. Disa studime mendojnë se përbërësit bimor që gjenden te limoni, si limonone dhe narginina, mund të kenë efekte kundër tumoreve, por kjo hipotezë ka nevojë për kërkime dhe studime të mëtejshme. Thuhet se limoni ndihmon edhe në përmirësimin e shëndetit të tretjes. Limoni përbohet nga 10% karbohidrate, shumica e fibrave të tretshme dhe sheqenave të thjeshtë. Fibra kryesore të limoni është pektina, një formë fibre e tretshme që lidhet me shumë efekte pozitive në shëndet. Fibra e tretshme mund të përmirësojë shëndetin e zorrëve dhe të ngadalësojë tretjen e sheqenave dhe nisështes. Këto efekte mund të ndikojnë në reduktimin e një niveleve të sheqerit në gjak. Për të përfituar efekte pozitive të fibrës nga limoni, ju duhet të hani atë, por duhet të pini edhe lëngun e tij. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Limonët, këto agrume të athta, janë shumë të mira dhe sjellin ëmbëlsinë e duhur në shëndetin e organizmit ton dhe jo vetëm. Për fatin e keq, limoni nuk mund të hahet vetëm as aq lehtë sa frutat e tjera, por për fatin e mirë, ato mund të shkojnë me çdo ushqim të mundshëm. Vitaminat dhe mineralet janë pasuria më e madhe që na ofron limoni, duke u kthyer në një prej frutave më të shëndetshëm. Mënyrat e shijimit të limonit janë të shumta dhe të shëndetshme. Limoni mund të shtrydhet në ujë dhe të pihet në mëngjes. Mund të përdoret në sallata ose në supa, ndërkohë që lëkura e tij mund të përdoret në ëmbëlsira. I gjithë fruti ofron mirësi gjithëpërfshirëse dhe do të listojmë në këtë video të gjitha përfitimet e menjëhershme që do të marrë organizmi juaj në rast se konsumoni një limon të vetëm çdo ditë. Do të dukeni më të rinj. Nëse konsumoni më shumë limon, lëkura juaj do të marrë një shkëlqim të shëndetshëm. Limoni është i pasur me vitaminën C, që mban larg rrudhat dhe hidraton lëkurën. Ngrënia e rregullt e limonit çdo ditë ul tensionin e gjakut, por kjo nuk do të thotë se limoni është i vetmi që ju mund duhet për të mbajtur tensionin në nivele të përshtatshme. Sidoqoftë, e vërteta është se limoni në ditë mund të rregullojë edhe nivelet e tensionit. Ai mund të mbajë larg edhe inflamacionin. Vitamina C te limoni është i nevojshëm kundër të ftohorës, lodhjes dhe probleme me tretjen, luhatje të humorit e të tjera. Vitamina C lufton edhe inflamacionin, që është vatra e shumë sëmundjeve kronike. Kjo është vitamina e dobishme për mbajtjen e qelizave imunitare më të shëndetshme. Vitamina C te limoni është kryesore në shërimin e shenjave nga i ftohti. Kjo vitamin ka ndikim pozitiv edhe kundër problemeve respiratore që shoqërohen me virozat të stinës. Ndaj pini sa më shumë ujë me limon. Do t'i jeni më të hidratuar. Uji është i nevojshëm, por pak i mërzitshëm. Pinimi me limon për t'i dhënë shije mund të ofrojë vitamina dhe minerale, të cilat përshpejtojnë metabolizmin dhe ju japin më shumë energji. Limoni freskon shtëpinë, e njëjta gjë vlen edhe për erën e gojës. Acidit e limoni neutralizon aromat, ndaj mban larg erën e keqe, sidomos të asaj që nxirret nga qepa ose nga hudhra. Kjo nuk do të thotë që po ta teproni me limonin, sepse aciditeti dëmton smaltin e dhëmbëve. Dëmtimi këtë të fundit shkakton ndjeshmëri të lartë të dhëmbëve dhe humbje të bardhësisë së tyre. Një limon mund të jetë i mirë kundër formimit të gurve në veshka. Ngrënia e rregullt e limonit parandalon formimin e gurve në veshka. Limonët përmbajnë citrate që nuk lejojnë në formimin e tyre. Shumë mjekë rekomandojnë terapinë e limonit për trajtimin e gurve. Limoni është i dobishëm për uljen e niveleve të kolesterolit të keq. Flavonoidet që ai përmban janë armiqtë të kolesterolit të keq dhe të trigliceridëve. Ndaj nëse dëshironi të keni nivele të ulta të kolesterolit, mos ju ndani limonit. Limoni mund t'ju ndihmojë të mbani larg disa sëmundje të trurit, siç mund të jetë për shembull edhe Alzheimeri.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.